Ç'kemi gjithë, shpresoj se ju t'ja keni kaluar mirë. Sot jemi me një djalë me emrin Vegito, por nuk është Vegito këtë Dragon Ballit. Dhe ai do të marrë pjesë në quizin e podcastit të tematikat e Sonic. Vegito mund të prezantohesh përpara tematikat e Sonic. Përshëndetje të gjithëve, unë jam Vegito, jam një fan si madhi animeve dhe dëshira ime më e madhe ishte që të merja pjesë në dublime, kështu që le të themi e realizova diku ëndrën time në Thonjza. Po. Kontaktuam me Altunes dhe ja ku jemi. Okej, Vegito po ashtu ka bërë disa role, ku shumë role të ti mund t'i shikoni dhe ke serialet dhe filmat që postojnë vazhdimisht në Altunes. Dhe më bëtë qivit që Vegito mori pjesët e këtë tematikët e Sonic, përse dëshira shumë që a i të bëndë pjesë e këti podcastit. Dhe mua do më pëlqen shumë. Atëherë, ne tani do të vazhdojmë me quizin. Quizi ka Okay, let's start. Quizi ka 6 pyetje, pra për secilën prej tyre kanë lidhje pak nga filmat që janë postuar ke Altunes dhe pak nga serialet që janë postuar ke Altunes. Kështu oh. Që mos e merr me stres sepse është diçka për fun. Okay, jo, le të argëtohemi. Okay, atëherë. Mos harro se do më djosh edhe alternativat pasi unë të them pyetjen. Okay. Gati? Gati. Atëherë tani le të fillojmë me quizin. Kjo pyetje vjen nga seriali Shpirtrat e Betejës Revolucioni. Okej. Okay. Besoj këtë anime t'i pëlqen tepër. Po, është e vërtetë. Okej, okay, atëherë po vazhdojmë me pyetjen. Mësuesja Alce, çfarë race ishte? Dëgjoj alternativa deri në fund. 1. Demi njeri, 2. Mauv, 3. Njeri, 4. Asnjë nga këto. Cilat janë? Mendoj Mauv. E gabuar, atëherë mësuesja Alce ishte njeri. Por nuk ka gjë, sepse ajo prandaj i luante një rol shumë të rëndësishëm, sepse ajo ishte njeri dhe suportonte Mauvët. Pra kjo ishte diçka, le themi, përcjellte një mesazh si personazh. Por nëse nuk ka gjë, vazhdojmë me tjetrën. Pyetja radhës vjen nga seriali Dragamons. Po, përse u... edhe kjo serial më ka pëlqyer shumë. Oke, okay, përse u kthye Boragani kundër Daxit dhe miqve të ti? 1. Sepse nuk ishin më shok. 2. Ishte i kontroluar nga Grim Serveri. 3. Dëshironte të mbronte territorin e ti. 4. Dëshironte Kristalin. Ishte i kontroluar nga Grim Server. Bravo, e gjeta. Tanimi tek pyetja e tretë, dhe është nga seriali për fëmi Unë jam një kafsh, nuk e din që se e ke parë, është një serial që ka një vit që është dubluar. Disa episode me të në të drejtën, jo të gjitha. Jam shumë i sigur që le të themi për moshën tënde, e di që nuk të ka pëlqyer shumë si serial, se le të themi i dim disa informacione rreth kafshëve, por prapse prapë ta dim se sa i vëmend shumë jetë tek le të themi te informacionet rreth kafshëve. Okej, okay, atëherë. Sa orë në ditë hanin pandat? 1. 2 orë në ditë, 2, 10 orë në ditë, 3, 11 orë në ditë, apo 4, 14 orë në ditë. 10 orë në ditë, le të themi. Je i sigurt, përgjigja përfundimtare është 10 orë në ditë. Ose 4, le të them, po zgjedh 4, 4 orë në ditë. 14 orë në ditë. 4 orë në ditë. 4 orë nuk është si alternativë. Ah, po se më erdhi 4, nuk më... Ah, okej, okay, se dëgjova 4, ndaj, nuk e... Ah, okay. Ajo, më bëdhjet nuk më erdhi. Problemi internetit. Cilën alternativ do në përfundimisht? Po më bajtë të dytën. Cilën, 14 orë në ditë? Apo 10 orë në ditë? 10 orë në ditë, besoj. Okej, okay. Përgjigja përfundimtare e Vegitos është 10 orë në ditë, dhe është përgjigja e gabuar. Oh. Ata hanë 14 orë në ditë. Si fakt dhe jap mandje dhe një pjesë vogël ku thot vetë panda që pandat hajnë 14 orë në ditë. Atëherë kur ne pim shumë, ne ham shumë gjithashtu. Ne ham për 14 orë në ditë dhe na duhet të ham gjithë ditën që të mbajmë ushqim të bollshëm nga bambut. Më vjen keq nuk tek pyetja e tretë nuk e gjete, por nuk ka gjë. Kur Tsubasa erdhi për të shpëtuar grupin e tij kundër Heliosit, çfarë ndodhi? 1. U dëmtua Beyblade i ti, 2. U dëmtua i vet fizikisht, 3. Mposhti Heliosin, apo 4. U dorzua. Kujdes. Me sa mbajmë në duke se ju dëmtua Beyblade i ti. E gjete, e sakt. Po. U dëmtua Beyblade i ti, bravo. Tani jemi tek pyetja e parafundit.
Dhe kjo vjen nga sferat e dragojt, episodi Bardokut. Tu e di shumë që do e gjesh. Okay. Mos më zhgënje. E ka, jam një fan si Dragon Ball, kështu që besoj se nuk do gaboj. Okay, dihet që nga emri, do më thënë Vegito, duket që je fan si Dragon Ballit. Okay, atëherë. Tani le të fillojmë. Kur Bardoku shikoi Child, çfarë mendoi në fillim? 1. Të dy luftonte me të. 2. Të merrte hakmarrje. 3. Mendoi se ishte Friza. Apo 4. Të dorzohej. Bëj shumë kujdes, se është pak e ngatrueshme. Le të mendojmë. Të merrte hakmarrje? Për të marrë hakmarrje i dijej që do merrte hakmarrje, sepse normalisht ai në fillim mendoi se ishte Friza. A kupton dhe duke menduar se ishte Friza në fillim, normal që ai do merrte hakmarrje. Ah, okay. Kështu që në fillim fare, nëse madje do japani një pjesë vogël. Ah, pra ti ai që mundi Tobin dhe Kjabiren, ha? Friza. Pyetja fundit Vegito vjen nga seriali Heroin te Gojitsu. E ke parë si serial? Shumë pak. Okay. Kush ishte lideri i grupit të Heroin te Gojitsu? 1. Thrash. 2. Blazagon. 3. Pantaro. Apo 4. Gokeeper. Mendoj se është Blazagon. E gjete, të lumt. Vegito e gjeti këtë pyetje. Atyre, më bëtë qifi që ti sot erdhe ke podcasti Tematika de Sonic. U mua gjithashtu. Kështu që Vegito, edhe njërë shumë faleminderit që erdhe në Tematika de Sonic. Pra, ky ishte quizi për sot dhe ne tani do të shihemi tek fakte të ndryshme me një tjetër histori shumë interesante. Na ndiqni. Fakte të ndryshme për bindëshi Dr. Frankensteinit. Disa vite më parë, shkencëtarët krijuan një dele artificiale në një epruvet. Mahnitëse, tani ishte mundur të bëhej shumë lëshmërisht delesh një aq kopje sa të doje. Njeriu i vetëm që e krijoi këtë mënyrë ishte përbindëshi i Frankensteinit. Por prisni pak, ai nuk është i vërtetë. Ai është thjesht një fantazi shpikur nga shkrimtarja britanike Mary Shelley. Ajo shkroi një roman për të çmendurin Dr. Frankenstein, i cili ishte i fiksuar pas idesë që të krijonte jetë njerëzore. Ai urdhëroi ndihmësin e tij Igor të gërmonte pjesë trupore në përvarreza për të ndërtuar një qenie njerëzore nga fillimi. Por si ta sjellësh një krijesë në jetë? Do është ta një rufe mund të funksionoj? Faktikisht... Mami! Dr. Frankenstein nuk ka krijuar një qenie njerëzore, por një përbindësh me një fuqi të jashtëzakonshme. Por fal Zotit, ky përbindësh nuk ishte i vërtetë dhe kjo nuk ndodhi në realitet. Por prisni, sot është e vërtetë mundur që të merrni një qenie njerëzore dhe të bëni klonimet që dëshironi. Por po ta mendosh është vërtet e frikshme, më e frikshme se përbindëshi Dr. Frankensteinit. Pra, siç e shikua dhe historinë e radhës të fakte të ndryshme, ne tani do të kalojmë sërish në një tematikë shumë të bukur që ka të bëjë me Arushin Panda. Të gjithë i njohin pandat dhe gjithashtu janë shumë të lezetshëm, por përse të mos marrim një informacion për ta? Le të ndjekim një video të shkurtër informuese për pandat. Çkimi të gjithëve, unë jam një panda e madhe. Njerëzit në Kinë mua më thonë Ariu i Madh Mace, por ju mund të më thërrisni panda.
Unë jetoj këtu në malet e Kinës dhe unë dua këtë vend. Aty ku unë jetoj ka lumenj dhe ujvara shumë të mëdha. Këtu është shumë mirë dhe ka vërtet shumë ujë, sepse ne pimë shumë dhe na bën pak të trullosur faktikisht. Këtë doje t'ju thoja njerës. Ne gjithashtu i duam këto male sepse këtu ka plot pemë me bambu. Bambuja është e shishme. Kur ne ham bambu e mbështesim shpinën tonë te pemët dhe mbajmë bambun me putrat tona. Kjo është mënyra jon. Ky lum i gjatë e bën ushqimin tim akoma dhe më mirë. Atëherë kur ne pim shumë, ne ham shumë gjithashtu. Ne ham për 14 orë në ditë dhe na duhet të ham gjithë ditën që të mbajmë ushqim të bollshëm nga bambut. Sa qetësi që është këtu. Por kur bie borë këtu bën shumë ftohtë. Por mos u shqetësoni, sepse gëzofi më mban mirë dhe ngrohtë në dimër. Ne pandave na pëlqen të jemi komplet të vetëm. Edhe pak dhe do të flej gjumun. Edhe një kafshim dhe do të shkoj në shtratë. E po faktikisht në këto male unë mund të flej kudo. Ky vend është më i miri nga të gjithë. Natën e mirë. Ky ishte informacioni për pandat dhe gjëja që më bëri përshtypje ishte që pandat hanin 14 orë në ditë. Vërtet interesante. Por tani do të kalojmë në një tjetër temë që sot do t'ju sugjeroj tre seriale shumë të bukur të animuar me dublim shqip që mund t'i dishni në Alptons. Më ndiqni. Në vend të parë që kam të preferuar si serial është Shpirtrat e Betejës. Nga animacioni është shumë i mirë, por nga historia është mbreslënëse. Në këtë serial trajtohet një temë delikate dhe le të themi që ka të bëjë me realitetin e sotshëm që është racizmi. Një racë e re që quhet Mauve janë një racë e jashtëzakonshme ku madje inteligjenca e tyre kalon kufit dhe janë më të fortë fizikisht se njerëzit, por as pak të dëmshëm. Gjaku i tyre është ngjyrë vjollcë, por nga që njerëzit kanë frikë nga të panjohurit, ata fillojnë të diskriminojnë mauvët. Tashmë Galet dhe Varto janë dy protagonistët e këtij seriali që secili prej tyre kanë marrë vendime të ndryshme nga njëri tjetri. Galet dëshiron që këtë luftë ta zgjidhë me anë të lojës shpirtëve të betejës, ndërsa Varto me anë të përdorimit të forcës. Edhe pse Galeti dhe Varto janë miq, ata prapë kanë konflikte për shkak të idealeve të tyre. Në vend të dytë është El Sword Sulmi kundër demonëve. Është një anime koreane që ka të bëjë me luftën kundrejt demonëve. Animacioni është vërtet shumë i bukur dhe i qartë, por gjithashtu edhe historia është interesante. Një grup të rinj bëhen gati që të shpëtojnë priftëreshat sepse janë rrëmbyer nga demonët dhe duhet të shpëtojnë dhe botën gjithashtu sepse lideri i demonëve, Eskar, po fuqizohet nga energjia e priftëreshave. Ky serial ka 12 episode dhe është komplet i përfunduar në dublim shqip dhe mund ta shikoni në çdo kohë në kanalin e YouTube Alptoons. Në vend të tretë, Pokémon Evolucioni. Në këtë serial të animuar ka tema të ndryshme të rajoneve të tjera të kampionëve të Pokémonëve dhe secili prej tyre luan një rol të rëndësishëm në çdo episod. Animacioni është shumë i mirë dhe mbi të gjitha ka shumë aksion ku Pokémonët më ikon shfaqen në këtë serial. Ju sugjeroj ta ndiqni nëse jeni fanca të serialit Pokémon. Pra, këto ishin sugjerimet e serialeve nga unë, dhe nëse ju kanë pëlqyer, atëhere vetëmja gjë që ju sugjeroj është që mbasi të shikoni episodin e 2 të tematikat e Sonic, të merrni ca patatina ose kokoshka dhe shikoni serialet që ju sugjerova pak më parë. Kaq ishte edhe ky episod për sot, shpresoj t'ju ketë pëlqyer dhe faleminderit nëse keni parë deri në fund këtë episod. Mos harroni të bëni subscribe kanalin dhe like videos, gjithashtu shpërndani kanalin me shokët tuaj. Ne do të shihemi sërish të dielën e ardhshme. Miropafshim!